Shumë të vogla janë gjasa që partnerët e koalicionit Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMRO DPMNE-a të merren vesh për kandidat konsensual i cili do të garoj për kreun e shtetit në zgjedhjet presidenciale në mars të vitit 2014. Analizat më shumë qojnë atë se VMRO DPMNE-a do të dalë me kandidat të saj pa u shqetësuar shumë nga kërkesat e partnerit të saj qeveritar, mirë po në këtë rast partia Ahmetit mund të mbështes kandidat opozitar. Që të ndodhë kjo e fundit, gjasat janë të vogla sepse prishja e koalicionit qeveritar është më e shtrenjtë se sa interesi për të parin e shtetit. Nga ana tjetër, analisti politik Petar Arsovski parashikon tre skenar të mundshëm në zgjedhjet e ardhshme presidenciale.